Prandaj, zonja kryetare, mos e kaloni me një fjali që ne kemi kërkuar informacion, po të marim gjithë guximin si qemi, të bëjmë thirje në mënyrë të përbashkët, pa asnjë ndasi, pa marrë meritën njëra palë apo një palë tjetër, gjithë bashkë si kolegë, ti bëjmë thirrje institucionit në këtë moment të ndërpresim procedurat, policia të tërhiqet, inspektoratin i territorit të tërhiqet, të marrim informacion, bëjmë seanca dëgjimore me këta banor, me bashkinë e Tiranës dhe me institucionet tjera shtetërore, dhe sigurisht gjejmë një zgjidhje që është e përshtatshme për qytetarët dhe për institucionet shtetërore. Por ne nuk mund ta trajtojmë këtë si një çështje jashtë rendit ditës. Është tërësisht brenda fushës përgjegjësisë së këtij komisioni. Ata qytetarë kërkojnë ndihmën tonë. Dhe sa kohë dy kolegët tanë kanë qenë atje dhe na përcjellin kërkesën e atyre banorëve për ndihmë nga komisioni i ligjeve, pa parë se çfarë forcash politike përfaqësojmë, bëjmë gjithë bashkë dhe këtë ja kërkoj ju zonja kryetare, në emër të komisionit, ti bëni thirrje policisë në emër gjithë anëtarëve të komisionit, pa marrë meritën e përsëris asnjëri prej nesh, ti bëjmë thirrje dhe t'ja bëni ju zonja kryetare për thirrje në emër të komisionit, policia të tërhiqet, inspektorati i territorit të tërhiqet, ne të kërkojmë brenda ditës sotme një informacion me natyrë urgjente në institucionet përgjegjëse, mblidhemi nesër të shqyrtojmë informacionin që do na vi dhe dalim në një zgjidhje të përbashkët që merr në konsiderat interesin e qytetarëve. Kjo na nderon ne të gjithëve. Nuk ka çështje më të rëndësishme sa kjo. Akti normativ unë di që ju do e votoni, që kështu mos bëjmë sikur po lodhemi këtu për qytetarët. Akti normativ ju i keni vota, do e votoni, do kaloj, nuk ka asnjë urgjencë kjo lloj gjëje. Po doni hidheni votim tani, votojeni dhe e qyjmë të zauruar. Por kjo çështje tjetër që un po them ka natyrë urgjente dhe ne nuk mund të bëjmë sikur nuk e shohim. Që kështu të lutem në ndërgjegje edhe si qytetare un kam besim të ju zonja kryetare dhe të kolegët që kjo çështje nuk ka ndasi politike. Nuk do duhet kemi frikë se na mërzitet Erjon Veliaj po t'i bëjmë thirrje policisë të tërhiqet këtë moment. Ka më shumë policë atje. Nuk lejojnë gazetarët të kalojnë për të monitoru situatën çka po bëhen, nuk lejojnë banorët të tjerë të asaj zone të kalojnë, ka më shumë se 2000 policë ku bëhet fjalë për 1000 familje. Dhe ky është terror. Dhe është detyra jonë bëjmë zëri atyre qytetarëve dhe këtu